Edhe shkojnë te fuqitë e mëdha, thotë t'i rregullojmë ne. Ju e keni saju. Ju e keni montu. Ju e keni pregatit atë gjak ka 60-70 vjet. Ka 100 vjet e keni pregatit që me u vra qëta fëmijë. Ju e keni saju. Mundohen ca të tjerë kështu onë, nuk e rregulloni ju. Ata e rregullojnë ata që e kanë bo ashtu. Qëta qafira. Derisa t'i shkatërrojë Allahu xhele xhelaluhu. Pra, ke shpia vet, ke puna vet, ke xhamia vet, ke bashkëshortja vet, ke fëmijët e vet, ke burri vet, ke familja vet, vjen qafiri jo, thot, nuk jem tokë tate ti këtu. Duhet me dalë prej këtu. Kanë bo rezistencë sa të dush, shumë mirë patjetër me armë, me të gjitha gjonat e këqija, tu i dhunu, tu i shkatrru, marsh prej shpijave, pra do të përballohet edhe ky. Pra nuk ka rahatllëk. Nuk ka rahatllëk. Ne patëm një fazë rreth 50 vite këtu zbath pa bukë.